Tregtari nga Fushkruja, Drita Angazheli, është i dashuruar pas luleve. Pasionin për lulet i ka dhënë guximin atij të nxjerrë lulet më të veçanta në botë. Jan bimë të nxjerra nga farat që dalin nga një pllenim i një luleje. Nën që është për të vendosur poleni dhe një bimë babë ka ato cilësitë të përbashkëta të përzierë. Si çdo krije, si çdo njerëj i nënës dhe babait. Po më thuaj që lulet që ti ke janë unike? Po, këto hibridet mia po, i kam vetëm unë në botë. Qindra lule unike ndodhen në kopshtin e vogël të shtëpisë së Dritanit. Ai ka arritur të nxjerrë trëndafilin e zi dhe atë kaf. Por krenaria e tij është lulja Iris, ku një lule vetme mund të ketë deri në 4 ngjyra të ndryshme. Sa hibride ke gjithsej? Po, kam shumë hibride, domethënë të bimëve të ndryshme. Kam irise, kam trëndafila, kam brugmansia, kam dahlia. Edhe tek iriset kam avancuar më tepër, kam qindra. Janë ngjyra që si perceptojnë njerëzit, sidomos në Shqipëri që nuk e njohin si lule, si bimë. Lulet me emra Ilir një ditë mund të kultivohen në të gjithë botën. Patentimi është një nga synimet të burrit që do lule. Një çdo kultivar hibrid që ti e vlerëson që vlen meriton emrin. Si më thonë, është një nga hapat e padiskutueshëm që duhet hidhen tek procesi i patentimit, proces cilin unë synoj ta bëj. Edhe dy hibridet luleve Iris duhet i vendosim me njërit Bato e tjetrit Teuta. Ashtu më duket, njëri nga ato hibrid është shumë agresiv dhe më duket shumë me ngjyra shumë ndezura. Kurse kjo tjetra Teuta, kjo ka një bukuri të mahnitshme si femërore, po edhe autoritet.